Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka përmbyllur vizitën me një bashkëbisedim me diasporën shqiptare në Poloni. Në Varshavë, kryeministri Albin Kurti ka diskutuar për përkushtimin e mërgatës dhe kontributin e saj për zhvillimin e Kosovës. Kreu i ekzekutivit gjithashtu ka njoftuar pjesëmarrësit edhe me takimet e mbajtura gjatë këtyre dy ditëve në kuadër të Forumit të Sigurisë së Varshavës dhe bisedat e zhvilluara me miq e partner. Ai theksoi se Polonia është një partner i rëndësishëm me të cilën synojnë thellimin e bashkëpunimit në shkëmbime ekonomike, mbrojtje, siguri dhe ndërveprim kulturor. Ministra e punëve të jashtme Donika Gërvala me ftesë të ministrit për Evropë dhe punë të jashtme të Francës po merr pjesë në konferencën e 45 ministrore të organizatës ndërkombëtare të Frankofonisë që po mbahet në Paris. Në njoftimin e ministrisë thuhet se kjo pjesëmarrje është mundësi e rëndësishme për Kosovën për të avancuar interesat në skenën ndërkombëtare dhe për të krijuar lidhje të reja të rëndësishme bashkëpunimi me vendet anëtare të kësaj organizate. Në njoftim gjithashtu thuhet se përfshirja e Kosovës në këtë konferencë është një hap konkret në vazhdimin e rrugës drejt integrimit më të thellë në organizata ndërkombëtare, duke forcuar marrëdhëniet me partnerët aktual dhe duke ndërtuar ura të reja bashkëpunimi me vendet e tjera anëtare. E Gjermania sot shënon 34 vjetorin e bashkimit. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jon Rode, deklaroi në një intervistë në RTK se dita e bashkimit të Gjermanisë është shumë e rëndësishme për popullin gjerman. Ai gjithashtu e konfirmoi se Gjermania do të vazhdojë të mbështesë Kosovën dhe vendet e Ballkanit Perëndimor, duke theksuar se Gjermania mbetet një partner i besueshëm për Kosovën. Gati 600.000 kosovarë të cilët jetojnë në Gjermani dhe të cilët kanë origjinë nga Kosova dhe i mbajnë lidhjet e tyre me Kosovën. Pra kjo është edhe një dëshmi se që të ngushta janë marrëdhëniet tona, edhe që kjo dëshmon edhe një tjetër gjë që dëshmon këtë është edhe forumi i gjermano-kosovar i ekonomisë, i cili përmbahet që prej 2 ditësh këtu në Kosovë. Pra për mua është si tem, unë jam këtu që 4 vite, është një nga ditët. Nuk bëhet fjallë vetëm për politikën, por bëhet fjallë edhe për kontakte njërzore, për ekonomin. Dhe unë jam prej 30 vite është tashmë diplomat, kam qenë në disa vende, por nuk e kam përjetuar asë njëherë një situatë të tjilë, ku marrëdhëniet në mes të dy vendeve janë aqë të ngushta sa me Kosovën dhe Gjermaninë, pra edhe përshkak të këtyre kontakteve njërzore. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, vazhdon procesi gjyqësor ndaj krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit. Ndërkaq dje, dëshmitarja e 94 e zyrës së prokurorit të specializuar, Stamina Jelliç, ka dëshmuar nëpërmjet videolidhjes. Sipas zyrës së prokurorit, në gusht të vitit 1999, pjesëtar të UÇK-së morën bashkëshortin e dëshmitares nga shtëpia e tyre në Rauvec, i cili që atëherë është i zhdukur. Dëshmitarja Jelliç, kur u pyet për një deklaratë të dhënë kohë më parë për MUP-in serb, e mohoi ta ketë thënë atë. Vazhdojmë me lajme të tjera të ditës. Ministria e Arsimit në bashkëpunim me Agjencinë Austriake për Zhvillim kanë bërë lansimin zyrtar të programit për arsimin e lartë Sherkutha se do të punohet për problematikat që përcjellin këtë fushë në vendin tonë. Për 3 vite të ardhme, ky program do të prek aspektet theksore të arsimit të lartë, ku rezultatet pa dyshim do t'jenë të dobishme, por edhe pozitive, dhe këtë e them jo vetëm për kurtoazi, por duke qenë vedishme për gjithë sukseset e përbashta që për dekada tashmë i kemi arritur në bashkëpunim me institucionet e ndryshme dhe me agjensit që kanë marrë funde nga bugjeti austriak.
Në këtë nismë, Ministri i Arsimit do të bashkëndoj veprimet dhe financimin me fondet e bashkëpunimit austriak për zhvillim, përmes një konsorciumi të përbërë nga partnerët që i njohin problematikat e arsimit në Kosovë, që kanë përvojë në këtë sferë. Jemi të lumtur të mbështesim universitetet publike edhe me ngritë cilësinë dhe efektivitetin duke zhvilluar edhe planin strategjik, si edhe në përmes zhvillimit të instrumenteve të reja për hulumtime, inovacion edhe transfer të njohurive për me ndërtu brigje ndërmjet universiteteve dhe ekonomisë. Të gjitha këto të arritura kanë dhënë rezultate konkrete për me qenë më koherent me standarde ndërkombëtare duke mundësuar punësueshmërinë e studentëve të nderuar. Po theksoj se e kemi dizajnuar këtë intervenim të rishër në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Arsimit. Ndrojmë temë, një tjetër shpërthim ka ndodhur në mesnat në Zubin Potok. Zëvendës drejtori i policisë Kosovës për rajonin e Veriut Veton Elshani ka bërë të ditur se rasti ka ndodhur rreth orës 23. Sipas tij është raportuar një shpërthim nga i cili dyshohet se është shkaktuar edhe një zjarr në një ndërtesë të pabanuar dhe të papërfunduar, ndërsa ende nuk dihet se çka ka çuar deri te shpërthimi. Elshani tha se nuk ka të lënduar, ndërkaq policia dhe zjarr fiksit kanë dalë me njëherë në vendin e ngjarjes dhe hetimet po vazhdojnë. Pas sulmit nga Irani, kabineti i luftës Izraelit po e shqyrton përgjigjen. Ambasadori Izraelit në OKB Danny Dannon tha për CNN se akmarrja do të kryet shumë shpejt. Shefi ushtarak i Iranit paralajmëroi për sulme më të gjëra nëse Izraeli përgjigjet. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden tha se ai nuk e mbështet një sulm të mundshëm izraelit ndaj Iranit. Në anën tjetër, një sulm izraelit në Beirutin qendror rrau të paktën 6 persona herë të njëjtën. Kjo është hira e parë që Izraeli godet këtë zonë që nga viti 2006. Sulmet e Izraelit kanë vrarë më shumë se 1000 njerëz në Liban dhe kanë zhvendosur rreth 1 milion banorë që nga përshkallëzimi i luftës së tij me Hezbollahun. Izraeli ka nisur gjithashtu një sulm toksor në Libanin jugor. Ushtria izraelite tha se 8 ushtarë u vranë në luftime atje të mërkurën. Irani në anën tjetër ka rihapur hapësirën e tij ajrore për fluturimet komerciale, pasi urdhëroi mbylljen e saj të martën në mbrëmje pas sulmit të tij me raketa balistike ndaj Izraelit. Aftësia e shtëpisë së bardhë për të kontrolluar strategjinë ushtarake të Izraelit është mjaft e kufizuar, tha një analist i sigurisë për CNN, ndërsa zyrtarët amerikan bëjnë thirrje për një depërshkallëzim të konfliktit në rritje të Izraelit me Iranin dhe Hezbollahun në Liban. Në zhvillime tjera, rebelët Huthit dhe Jemenit pretenduan se kishin nisur një sulm me dronë në zonën e Tel Avivit gjatë natës, sipas një deklarate të njëjtën. Grupi militant i mbështetur nga Irani pretendoi se goditi një objektiv në qytetin Izraelit pa dhënë informacion specifik. Një dron u kap nga forca ajrore izraelite mbi detin e dytë Iran në një zonë të hapur pa raportuar lëndime, tha ushtria. Disa vende po shtojnë përpjekjet për të evakuuar shtetasit e tyre nga Libani dhe ju bëjnë thirrje atyre që kanë mbetur të largohen në mes të situatës në përshkallëzim. Ndërsa asnjë vend nuk ka nisur ende një evakuim ushtarak në shkallë të gjerë, disa qeveri kanë organizuar fluturime charter dhe të tjerat kanë ndihmuar në sigurimin e vendeve në fluturimet komerciale jashtë Libanit. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.